Aduh, aduh. Po da cila. Ha. Şi redu. E kam për obligime të kallëzu. Ti dhe familia jote. Deri ditën e dytë bajramit. Keni deri në çertet e une. Me mor çka ta do zemra. Pa e gushto vetin. Po ta ta mama ka cila, po dikush ka Godu. Mas ma ketë se une. Godu. Ty vetëm kanë telë bonë telefon. Edhe më kanë thonë, e ki të pagu me këtë haqim të teone. Tere ditën e ditë bajramit. Unë e di që ti po thu që ka ma ketë. Po telefonata akon për ty, edhe selami akon për ty, jo për tjetër kanë. Fanderit, Gjelal.